Populli shqiptar gjatë periudhës së realizmit socialist ishte i prirur që t'i drejtojë shtetit për çdo shërbim që ai jepte. Kultura e iniciativës individuale ishte thuajse inekzistente, pasi regjimi kujdesej për çdo gjë, përfshi këtu sigurimet shoqërore, shëndetësore dhe të shtëpisë së tyre. Sot, edhe pse ka kaluar gati çerek shekulli nga përmbysja e atij sistemi, kultura e sigurimeve vullnetare është mjaft e ulët. Sipas autoritetit të mbikëqyrjes financiare, primet e sigurimit vullnetar në vitin 2016 arritën në 4.55%, më shumë se në vitin 2015. Numri i kontratave të sigurimit vullnetar ul me 3.10% krahasuar me vitin 2015. Ndërkohë që sigurimi nga zjarri dhe forcat e natyrës gjatë vitit 2016 ka pësuar një ullje prej 11.13% e volumit të primeve të shkruara bruto të këti profili dhe një rritje me 14.87% e numrit të kontratave të sigurimit krahasuar me vitin 2015. Ajo që ngelet më shqetësuesja janë pikërisht primet nga sigurimet e jetës, ku gjatë vitit 2016 arritën në rreth 978 milion lek ose 4.82% më pak se në vitin 2015. Këto lloj sigurimi e bëjnë kryesisht si kriter detyrues nga bankat e ndryshme që u japin kredi individëve të caktuar. Jo rrallëherë ka ndodhur që nga përmbytjet e disa zonave apo dhe nga rrëshqitja e tokës, si dhe nga një sër aksidentesh të tjera njerëzore, ka rezultuar fatale për shumë qytetar, duke ngelur në qiell të hapur. E gjithë kjo situatë e pakëndshme vjen si mungesë e kulturës së sigurimit vullnetar, e cila është edhe ndër më të urtat në rajon. Ka qenë inserti i parë për sot, i cili ju ka dhënë kështu edhe mirëseardhjen në mesditë, edhe unë ju përshëndes, duke ju kujtuar se do të jemi së bashku deri në orën 13 edhe sot në një transmetim të drejtë për drejtë, ku në pjesën e parë, në temën e ditës do të flasim pikërisht për atë që insertin e njohu. Në sekondat më parë do të flasim pikërisht për kulturën e të siguruarit. Në Shqipëri në fakt besoj se sigurimi më i zakonit është sigurimi shoqëror, ai që në qendër të vëmendjes ka pikërisht ato vitet e largëta. Shpresoj të jenë të largëta të daljes në pension dhe mbetemi vetëm këtu. Nëse do duhet të udhtojmë në botë, ne dimë që duhet sigurojmë jetën, sepse vende të ndryshme të botës dhe shumë pranë edhe në ato të rajonit e kanë të detyruar edhe në kushtetut madje sigurimin e jetës, ndërsa tek ne mbetet një zgjedhje personale, ka profesione që gjithashtu duhet të jenë të siguruar, siç janë dhe futbollistët, ne kemi edhe të tillë në studio. Do flasim për këtë sot, sigurimin e shtëpisë, biznesit, jetës dhe jo vetëm. Sa kulturë kemi ne, edhe pse nëse i referohemi përqindjes së statistikave sipas kompanive të ndryshme të sigurimit në vend, është vetëm 3%, pra përqindja e shqiptarve që sigurojnë shtëpin apo edhe biznesin. Pra mbetim vetëm tek bizneset e quajtura VIP, ata që sigurojnë, ndërsa bizneset e tjera janë ende të pasiguruar. Do flasim për këtë kulturë me katër të ftuar. Po e nis prezantimin me zotin Avdi Ponari, drejtori i përgjithshëm i Sigal Unika Grup Austria. Mirëseerdhet në studio. Mirëseerdhet. Kënaqësi që kem këtu. Ju prezantoj me juristën Edlira Çepa, ne mirëseerdhet. Përshëndetje, gjithmonë kënaqësi. Unë përmenda një ndër profesionet, i ftuar i tretë në fakt vjen sot si koleksionist, meqense edhe në botë ata që koleksionojnë dinë që investojnë shumë në fakt për të patur atë që duan të koleksionojnë dhe madje i ruajnë me shumë fanatizëm, duke edhe i siguruar në rast se larg qoftë do të ndodhë diçka. Ju prezantoj me Elvis Tenko, mirëseerdhë në studio. Përshëndetje. Një pyetje të shkurtër, ke siguruar në një gjë nga ato që ke deri tani? Akoma jo dhe duhet bëhet sebeb ky emision ndoshta. Duhet bëhet sebeb ky emision, po tamam. Ju prezantoj me Matko Damjati, i cili është futbollist dhe një ndër ato profesione që unë thash edhe pak më parë, që në botë madje sigurojnë dhe sigurojnë shumë. Mirë se erdhe. Faleminderit. Mund ta nisim bashkë për kuptuar çfarë ndodh me futbollistët në vendin tonë. Në fakt edhe vitin e kaluar ka bërë edhe një ndër këto konferencat apo takimet informuese mbështetëse kështu me radhë. Tash jam ish futbollist, ja. Ish futbollist. Dhe njerë tani, por, edhe... Më mirë akoma se e ke të gjithë eksperiencën për të na të reguar të qëfar ka ndodhër. Ka dy opcionet. O sigurush vetë vetës, por 95% o sigurun klubi lojtarët. Klubi? Po, pse klubi investon lek për lojtarët, edhe tu në Shqipëri është kultura sigurimet shumë dobët. Shumë dobët. 7 vjetë që kam losë, tu nuk isha sigurim nga kompania private, por ku kam losër jashtë, kam klubi, kam kalu test mjekësorës për klub. Pa?
Pastaj ku erdhi një kompania sigurimit, kam kalu edhe një test jashtë klubit, pse ata duan të kontrolloj komplet trupin. Mhm. Por në çfarë gjendje jam në tonë moment edhe pastaj mi ofron premio klubit, jo mu për dëmtimet apo çfarë janë shkruar brenda kontratës eksakt. Sa ditë jam jashtë fushës, çfarë dëmtimi kam, edhe sa lek do kompenzohet. Në rast dëmtimi. Në rast dëmtimit. E kuptoj, të ka ndodhur ndonjë rast dëmtimi në ato vite që kemi qenë në Shqipëri? Ka ndodhur, jo, në Shqipëri jo, por kisha fat, por në Greqi. Ku kam loz, edhe kisha një dëmtim barkut, edhe po. Ne kuptoj. Osiguracioni ka pagu çdo ditë jashtë fushës. Edhe operacione hospital më i mirë në këto moment që ishte në Salonik. Aha. Që do të thot, nëse kthehemi tek ato përqindjet e kulturës së shqiptarëve në sigurime, edhe në pjesën e sportit, edhe të klubeve, edhe të federatës, nuk është se ka ndonjë përkraje të madhe. Në fakt, flasësh për sigurimet, duhet shumë kohë. Duhet shumë kohë. Ne do marrim. Sepse është një industri e thellë. Mjaftueshëm. Është një industri dhe fakti që edhe koha për ta përshkruar industrinë e sigurimeve është e vogël, do të thotë që edhe televizioni nuk e ka konceptin se çfarë është kjo industri dhe çfarë përfshin dhe çfarë përmbledh. Bota e qytetëruar ka arrit në majat më të larta dhe sot industria më e fuqishme në botë është industria e sigurimeve. Prej ashtu vendet e Europës lindore ose të Europës jug lindore që janë Shqipëria, Maqedonia, Kosova, Malizi, Bosnia, Serbia. E sa vendet e tjera janë në nivele shumë të larta, në nivele të cilat tregojnë që sigurimet janë jo vetëm industri, por në fund fundit janë personaliteti i njeriu. Nëse flasim për sigurime, gjithmonë duhet të kemi parasysh pavarësinë e individit. Nëse individet janë të siguruar, do të thotë që ata kanë siguruar një lloj pavarësie ekonomike dhe nuk janë më lypsar në dyert e bashkisë, qeverisë, zyrave, ministrisë shëndetësisë apo industrisë tjera. Pra, këtu kemi të bëjmë me dy diferenca. Njerëz me personalitet që janë vendet e Europës qendrore, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që paguajn rreth 3000 euro për frym në vit e lartë, 3000, 4000, 5000, 6000 dhe Shqipëria që paguajn 22 euro për frym. Pra këtu dallon edhe diferenca midis njerëzve që kanë zgjedhur një rrugë të forcimit të personalitetit tyre, të forcimit të dinjitetit, të pavarësisë dhe të atyre njerëzve të cilët qëndrojnë në këto nivele sepse janë të ndërvarur nga qeveria, nga shteti për gjithçka dhe për çfarëdo lloj gjëje, për çfarëdo lloj nevoje që kanë. Sepse nëse themi themi që pse shqiptarët nuk sigurohen, do të themi çfarë mundësie tjetër kanë ata ose çfarë premtimi tjetër kanë nëse përmbytet një fushë. Që ka ndodhur në fakt. Dhe të nesër me kryeministri. Ndodh çdo vit, çdo dimër, çdo. Dhe të nesër me kryeministri zbret në fushë dhe thot atyre që do të paguajmë ne, do bëjmë ne pra qeveria për dorë taksat për të mbuluar dëmet ose nëse një shtëpi e djegur të nesër me ai nuk shkon tek kompania sigurimi, por shkon tek bashkia ose një smur nuk shkon tek kompania sigurimeve kur ka diçka por shkon tek Ministria e Shëndetësisë apo tek diku tjetër. Pra, janë gjitha këto të ndërvarura dhe shteti duke qenë në shtet totalitar që ka qenë që kujdese për gjithçka, por në fakt nuk kujdese për asgjë, ka një traditë që vazhdon ta ndjek këtë lloj linje dhe vazhdon që njerëzit përsëri të drejtohen shtetit. Aq sa nuk arrin të kuptojnë që sot ne ndërtojmë një ekonomi tregu, kemi 25 vjet që bëjmë këtë ekonomi tregu, dhe u kam vetëm një grafik këtu nëse kamerat e shohin. Çfarë tregon grafiku? Diferenca midis vendeve të Europës qendrore dhe lindore një pjesë dhe ku futet Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia, të cilët penetrimin treg është kaq i vogël. Po, çfarë diferenca? Çfarë diferenca është dhe çfarë lloj ndryshimi sot ka në botën e qytetëruar dhe në atë që ne flasim. Kemi një diferencë. Flasim për sportistët? Po. Me që e filloj i pari. E filloj ma të kopa. Edhe këtu është një përkujdesje e madhe, do shta Federata Shqiptare Basketbolit ka bërë sigurimin e gjithë ekipe komtare. Ne kemi qenë, ne jemi siguruset e tyre. Më shtetës, po. Pra kemi një marveshje dhe sot janë pëthuj se të gjithë futbolistët
e mbuluar dhe kjo tregon për kujdesin e federatës. Nga ana tjetër, njëjtë gjë do të ndodh me klubet sportive, sepse me dhjetra sportistë dëmtohen, aksidentohen, me dhjetra fëmijë, dëmtohen dhe ngelen dyrëve të spitaleve sa më poshtë e poshtë tjetër, kur me pak para mund të bëjnë sigurimin e fëmijës, sportistit, klubi e tjerë e tjerë që janë. Janë shumë gjëra që në fakt flasish për to sot është mendoj që. Okej, po pse jemi në këtë situatë? Na është mungesë kulture, ju bë ashtu sikurse edhe materiali në fakt një kthim në të shkuarën, pra në periudhën e para viteve 90, që pa diskutim lë gjurmë dhe pavarësisht se jemi 27 vite pas sërish do të sjell një shembull për të kuptuar se çfarë ndodh. Në fakt të gjithë kanë dëshirë të jenë siguruar, po nuk kanë dëshirë të paguajnë. Jemi në kontrast tani gjithmonë. Një miku im biznesmen merr në zyrë dhe kërkonte që të bënte gjithë llojet e sigurimeve. Dhe i përgatitëm një paketë. Po. Do t'i bëj gjithë ato. Edhe ai në biznes. Sigurim shëndeti, sigurim shtëpie, sigurim makine, kasko, sigurim pension private etj etj dhe i kalkuluam një shumë caktuar. Një javë nuk u duk. Pas një jave e mora në telefon dhe e pyes: "Çfarë bëre?" Nuk a është e mundur ta që të bisedosh me Ministrinë e Financave që të na e bëj detyrueshme se shumë monetarisht. nuk e marrim godimin ti vëjmë. Do të thonë i quajmë shpenzime të tepërta, ne i quajmë shpenzime të tepërta. Është vërtetë që njerëzit nuk e kanë këtë lloj. S'kan mundsi. Nuk e kanë këtë lloj. S'kan kulturë apo s'kan mundsi? S'kan kulturë, sepse fakti që në Shqipëri ka 400.000 makina. Do të thotë që 400.000 familje sepse nëse konsiderojmë një makinë për familje, që djegin karburant nga mjesim darë, i gjejnë edhe 50.000 lekë. Do ta sigurojnë, duan apo s'duan. Gjejnë 50.000 lekë të vjetra për siguruar shtëpinë. Sa aq kushton një shtëpi për të siguruar? Në vit 50.000 lekë të vjetra. Dhe 100.000 lekë të vjetra kushton një lloj sigurimi shëndeti, i cili mbulon një lloj pakete të plot, shumë interesante që paketën më të nevojshme për të patur një lloj mbulimi. Por kjo nuk bëhet. Ose 100.000 lekë vjetra kushton sigurimi një makine kasko. Ai blej një makinë 50.000 euro, 60.000, 70.000 euro dhe nuk bën një lloj mbulim sigurimi sepse është thjesht çështje e brendshme, çështje kulturore, jo se nuk kanë. Ose në të pavetdijshmen tonë ne duam ta largojmë nga vetja, s'do më ndodh mua. Dhe nganjëherë është edhe një gjë tjetër që thotë pse ta ndjell unë sikur do të ndodh aksident, sepse jemi edhe supersticioz domethënë. Pse do ta bëj këtë sepse unë mos më ndodhë asë i gjohë. Okay, në ndodhë i gjohë. Por fakti, që në Shqipëri paguhen në vit dëme të ndodhura mbi 50 milion euro në tregun e sigurimeve, do të thotë që nuk është një Shqipër e pak konsiderushme, pra përfitusit nga dëme të sigurime janë të mdhej. Dhe fakti që në numër, në gjofë se marim, mirë rrëth 50.000, 60.000, 70.000, deri në 100.000 veta që janë konsumatorë të produkteve të sigurimit, pra që marrin, përfitojnë diçka nga sigurimet për ato sigurime që kanë bërë. Tregon që është një shifër jo e vogël krahasuar me primet që arktohen. E kuptoj. Elira, në familjen tuaj tek cilat lloj sigurimesh jeni deri më tani? Unë do të thoya që i kemi kombinuar nga pak, por do të kthehesha tek pjesa e mentalitetit. Është vërtet mentaliteti, domethënë ai mentaliteti që vjen nga koha e komunizmit, që shteti do të bëjë gjithçka për ty, partia nën mendon gjithmonë për ty, ti skepse mendon për veten. Nga ana tjetër do të kaloja edhe te ky pjesa e mentalitetit që ne e kemi pak a shumë problem që jetojmë jetën sikur ditë pas dite. Pra nuk investojmë për mëtej, nuk e dija është pjesë e traditës që na vjen nga komunizmi apo diçka tjetër. Shumë rrallë investojmë për mëtej për shumë kohë gjatë. Pa. Kështu që edhe kjo është pjesë e mentalitetit që ndikon tek pjesa e mos sigurimit në vetvete. Tek pjesa pasaj e marrëdhënies me shtetin. Patjetër që ende shqiptarët kanë më shumë besim tek shteti sesa tek kompanitë private. Po, në fakt edhe atë po lexoja që është mungesë besimi ndaj kompanive, ndaj kompanive private, ndërkohë kompanitë private për shumë sigurisë janë në bashkëpunim me kompanitë cilat janë qindra vjeçare dhe të huaja, kështu që besimi pak a shumë duhet filloj të rritet, edhe me rast të suksesi, edhe me marketingun e pjesës kompanive private, përsa i përket të gjitha këtyre rasteve që me sa duket janë mira,
të cilët janë njerëz që kanë përfituar nga sigurimi që kanë paguar dhe në një farë mënyrë media bën shumë mirë që e trajton këtë çështje për të informuar popullatën që këto raste janë dhe ka sukses kur ti paguan sigurime, dëm shpërblesh në mënyrën e duhur. Sepse nga ana tjetër ne kemi besim tek shteti, por shteti çfarë ndodh? Vjen dikush, një ministër i caktuar, një qeveri e caktuar, edhe ndron komplet, bën reformën e pensione. Për shembull, para pak vitesh neve na u le lindjes nga 80% në 60%. Pa. Ne kishim punuar deri në atë moment duke menduar se për lejen e lindjes do merrnin 80% me një të rënd të lapsit u ngjitur 60. Nga ana tjetër u ulën për shembull pensionet, mënyra se si llogaritet. Kështu që ti nuk e din nëse në fund jetës tënde, nëse mendon vetëm tek pensioni i pjesës së moshuar të jetës, ti do të arrish që ti jesh i sigurt nga shteti. Nga ana tjetër, ne dim shumë mirë se çfarë sistemi shëndetësor kemi. Domethënë, vërtet jemi të siguruar, paguajmë sigurime shëndetësore gjatë gjithë kohës edhe të larta, edhe shoqërore. Por kur shkojmë në spital duhet blejmë ilaçet vetë, sjellim çarçafët nga shtëpia dhe gjithë këto gjërat e tjera, duhet paguajmë nën dorë, mbi dorë për gjithçka që na vjen. Këto format që ne të gjithë i dim, të gjithë i bëjmë, të gjithë marrim këtë lloj shërbimi në këtë formë dhe pikërisht prandaj unë do të thoja, unë personalisht gjithheshtim, pikërisht është sepse ne mendojmë se është edhe kjo pjesë e sistemit, por ndërkohë taksat i paguajmë. Unë shpeshherë në mënyrë pak humoristike, po e kam thënë që unë nuk paguaj më taksat sepse nuk më jepet taksat tatime sepse nuk më jepet asnjë shërbim për to, as sigurimës. Derisa në fund tjetër prindërit e mi kanë punuar 25 vite. Dhe sot marrin një pension, le të themi, një pensionin minimal që është 150.000 lekë të vjetra. Po, po. Atëherë si mund të jetojë një person me këtë pension? Kështu që çfarë ka ndodhur jashtë? Njerëzit ama bazuar edhe në standardin pak më të lartë të jetesës. Mos harrojmë që Shqipëria ka një pjesë shumë të madhe të popullatës e cila jeton nën minimumin e standardit ekonomik të jetesës. Kështu që ata mendojnë se çfarë do të hanë deri në fund muajit, nuk kanë akoma mundësinë për të menduar për të investuar edhe më tej për jetën e tyre, për sigurinë e tyre. Ne vëmë pyetja pak më parë, është çështje kulture apo mundësi? Janë të dyja, është kombinime të dyja. Domethënë edhe mundësi. Ndoshta një familje për të siguruar katër personat e shtëpinë edhe të gjitha mund të duket një 50.000 lekë vjetër në muaj, po 5 dhe 5 dhe 5 dhe 5 në fund. Ose zoti Bonari ka një familje që kanë shumë makina, kanë të ardhurat mira etj etj dhe këtu pasaj nuk kundërshton situata, ose tek një familje dhe diku mesatare. Përgjithësi politike do thoja unë, sepse politika e përdor gjithmonë se objekti i punë sigurimeve është objekt i gjërave të cilat politika përfiton të premtoj. Askush nuk në kohë me diell askush nuk mendon që një ditë do ketë përmbytje. Po, po, po. Kur ndodh përmbytja, i pari që merr pjesë në këtë jo është politika. Politika përpiqet me gjitha format i në vend se ti thot tregut sigurimeve, hajde paguani. Ata thonë, ne do paguajmë, ne jemi ata që ju japim frymëmarrjen, ne ju paguajmë ju, ne bëjmë këtë, ose në rast se ne s'kemi provuar të vetë akoma. Se po të përbërëm. Mos të provofshim. Po kemi provuar zjarre shumë. Përmbytjet. Fundit kemi provuar shumë zjarre. Kemi përmbyt, zjarre, do provojmë përmbytje, do provojmë katastrofa nga më të ndryshmet, të cilat janë evidente dhe nuk shmangen. Por shmange është ajo përgjegjësia financiare që krijohet. Nëse shteti e bën hapin e tij dhe thotë që unë nuk maj përgjegjësi nëse digjet shtëpia ty, dhe s'maj përgjegjësi nëse të shpërthen bomba në shtëpi ty, është përgjegjësi financiare. Unë kaj përgjegjësi juridike që kryen hetimet, prokuroria, gjykatat. Por përgjegjësitë e tjera financiare janë përgjegjësi individuale të atij që është i zoti i shtëpisë. Dhe atje nëse e siguruar, pse duhet marrësh përsi për t'i paguash shtëpi njëri që ju doq për fajet e komshiut që harroi bombën e gazit ose ju doj shtëpi atij, doqja e komshiut, doqja gjysmë e pallatit dhe bashkia duhet ta paguajë. Pse realisht me ligj nuk e ka. Domethënë realisht me ligj nuk e ka këtë përgjegjësi. Nuk e ka këtë përgjegjësi, po nga gjën këto fonde. E para nga gjën këto fonde që merr iniciativën të paguajë dhe e dyta, domethënë merr iniciativën që të paguajë dhe e dyta nga gjën fonde që të paguajë. Janë të dyja problemet e cilat janë të brendshme dhe kjo është mungesa e administrimit nga ana e shtetit të taksave dhe e përgjegjësisë, e shmangjes përgjegjësisë nga vetja dhe kalimi përgjegjësisë individuale. Atë që thash pak më parë që tek forcimi individualitetit dhe personalitetit. Nëse njerëzit i kanë këto gjëra të siguruara, nuk kanë nevojë as shkojnë të mlidhen aty ke deputetët, ke politika,
Po, po, është ajo pjesa e privatësisë që... Unë kam pension privat, s'du të di se që pensionin të me apështi. Nëse unë kam i sigurim shtetësorë, s'du të di se kush është ministrë e shtetësie. Edhe fakti që vendet e Europës përndimore nuk din se kush është ministrë për kacë i linjës, po të pysësh në Zvicër kush është ministrë e financërë, gjdo Zvicëran nuk e di. Ose kush është presidenti, ose kush është kryeministri. E njëra gjë është në Gjermani, njëra gjë është në Austri, as do të di fare, sepse ai ka të zgjidhura gjërat individualisht, dhe pastaj ato ndrohen, vijnë, janë problemet e cilat s'ka lidhje me problemet. Për ta ndarë, po, dhe ta ndarëm të bisedën. Unë do të thëjë që dhe për këto që paguajmë në mënyrë detyruar, duhet të kërkojmë përgjegjësi, se nuk duhet t'ja lëmë t'ja falim shtetit, se paguajmë 33% nga rroga, afërsisht me sigurime të atime. Me gjitha atime, do me thunë me majë komplet, 20%, më keqë akoma, nga rroga. Po bëjmë gjithë logaritane. Nuk duhet t'ja falim totalisht dhe mos i kërkojmë përgjegjësi. Pa tjetër që për ato shteti ka përgjegjësi, por neve në mënyrë individuale, ashtu si shumë njerës të Evropës që ndrojë përëndimore dhe të shumë vëndëve tjera, mund të sigurojmë dhe jetesën në mënyra nga më të ndryshme, si që janë edhe sigurimet privatet. Qëfar ke siguruar? Kemi sigurimet të zakonshme. Të zakonshme. Ato i quajmë në sigurimet. Jemi duke menduar seriozisht, si familje... Mërë makinë, si bakërë po policia. Si familje seriozisht për... Pa, ma di kisha eruar të sigurohet, në bëja sigurim në makinës, edhe kur mërë gjovën e kuptën. Për sigurimin shëndetësor, unë mendoj se paketat në treg janë shumë interesante, dhe njëkohësisht duhet parë dhe mëtej. Tani, kur folëm për zjarin, unë do doja të cilja një moment në Montmartre, që ishte një nga galerit më të mëdhaja të Londrës. Në 2004-ën ra një zjarë shumë i madhë. Dhe në të ndodheshin kryeveprat të artit botëror, disa gjëra ishin dhe unike për vetë Anglinë, dhe humbja ishte rreth 50 milion pound, vetëm nga një zjarë, i cili nuk erdi drejt për drejt aty, por në përmjet një godine që ndodhej pranë. Edhe ajo që duhet të them është kjo, për një koleksionist si puna ime, frika më e madhe e gjithë frikrave është humbja e koleksionit. Edhe kur shoh zotnin këtu, kam një farë shprese, por njëkohësisht unë futa dje për shumë në faqen e Sigalit, edhe ajo që pash ishte jo e plot, pra unë dua një paket si pas asaj që unë kërkoj. Nuk gjitha asgjë për veprat e artit për shumë. Interesanta kjo. Dhe kjo është më shumë për të thënë që hajde të shikojmë se çfarë mund të bëjmë edhe në këtë drejtim. Ne kemi trashëgimi kulturore të jashtëzakonshme, e cila po rrëshqet, po humbet. Në ditë për ditë po dëgjojmë lajme se si shëmbet një kishë, se si humbasin vlera. Vërtet jeta është kryesoria, është e para, as nuk diskutohet. Vërtet mjekësia është shumë e rëndësishme. Ke website-in nuk e parë, po ne kemi qenë ata që i bëmë sigurimin e armës Kënebel. I solëm nga Austria. Në momentin qërë, po e sakë. Në momentin qërë, po i solëm nga Austria. Morëm përsi për vlerën e tyre, që ishte mbi 10 milion euro. Gja gjithë kohës qëndrimit dhe këthimit në muzeun e Vjenës. Nuk e vëndyshim që ka shembujt e jashtëzakonshëm. Ka shembujt shumë të mirë. Ka 2 ose 3 muzeume që nuk t'i them emrat, të cilet janë të siguruar dhe përsiguruar për vlera shumë të mëdhaja. Ashtu si që ka me qindra objekte në Shqipëri, muzeale, historike, ose ajo që u dojë në Palatën Kulturë, që si ishte e sigurur gjepundi. Në humë në disa librat vlefshme. Biblioteka komptare. Janë disa produkte të cilat nuk publikohen, sepse të janë në bazën e kërkesës klientit. Aha, janë në formë sekreti profesional. Matko. Gjdo produkt është i veçantë. Gjithës si ka shumë për të bërë është ideja në këtë fush. Gjdo produkt kërkon policën atë kontratën e sigurimit të veçantë. Dhe s'mund publikosh shumë dojë produkti që ka. Jo, listetat për paketa, do me thënë ka edhe paketa individuale, të personalizuara, do me thënë. Kina lojët e sigurime që ofronë... Që klienti është interesuar. Që ofronë sot në botë, mi aftën që dikush të klikoj, flasë, kërkoj, duke filluar nga mjetet në nujore dhe të satelitet. Unë do thoshe për shumë një shëmbull mjaftë interesant dhe i mirë është... Duke qënë oficer marinë e ushtarak, kemi një shëmbull shumë të mirë edhe në fushën e ushtarakve për shëmbull. Të gjithë të oficerët tanë që janë në mision në detin e gje janë të siguruar. Sigurim jetë? Sigurim jetë, është sigurim i veçantë jetë dhe është shumë pozitive, sepse ne shikojmë që edhe puna e tyre është më e plot, më e sigurt ajo që bëjnë dhe për familjet e tyre. Kështu që në këtë fush kemi gjëra shumë pozitive, po do të thosha që duket si kur kjo treni ynë,
skip, i humbet disa stacione rrugës. Kështu që është mirë që të identifikohen ato problematika që janë, sidomos në lidhje me identitetin kombëtar. Unë nuk doresht asnjëherë së përmenduri këtë gjë, që identiteti ynë kombëtar është nga pasuritë më të veçanta që ne kemi dhe duhet mbrojtur. Dhe një mënyrë për ta mbrojtur është nëpërmjet këtyre sigurimeve. Atko, në vendin tënd të lindjes, si është kultura e sigurimit të shëndetit, shtëpisë? 15 vjet fundit ka ndryshuar shumë. Nuk ekziston asnjë apartament pa siguruar. Gjithë njerëz kanë sigurim jetës. Është i detyruar? Nuk është detyruar, nuk është detyruar, por është siç është mëngjes. Kosto më i lart. Kosto është më i lartë në Kroaci nga gjithë të gjonat, nuk e di. Okej, okay, shteti jep gjithë, tu në Shqipëri, ku shkosh ke doktori, pastaj ku dalësh nga doktori ke problem, se duar do blesh gjithë të laqet. Në Kroaci nuk existon, pagush 10 euro në muj, edhe ke gjithë laqe. Ke vizitën edhe... 10 euro pagush në muj, edhe ke laqe që nuk janë në listë shtetit. Pa. 10 euro, se do, ose nuk do pagush, ata do t'i gjej një laqe tjetër që t'i jep shteti falas. Dyta për siguracionet makinës, që mu pezdis shumë në Shqipëri, pse do paguj unë isoj premio? Pa. 8 vjetë në Shqipëri pas një aksident, si ti që ke bërë dëmtim 6 herë. Kjo shumë vërte. Unë paguj tashin në Kroaci, mu dali mu i dirë do paguj siguracionet makinës në Kroaci se në Shqipëri. Se mu në Kroaci dali 200 euro pagesa siguracionit me karton jashil. Leviz në gjithë botë kur dush. Në Shqipëri me dali 650 euro. 600 euro. Këtë gjanë ndryshim? Shumë ndryshim. Se ndodhë kështu? Këtë diferenca ka që madhe? Dhe pëse në Kroaci? Edhe njëherë, në Kroaci unë filloj me 70% ullja. Kam bërë dëmti makinët, direkt shkoj në 100%. Paguaj premium plot 600 euro. Çdo vit, se nuk bëj aksident, zbrit 10% nga vlera. E kuptaj, pa. Edhe deri erdhi në 30% është minimala, 200 euro për një vit lëvizme në gjithë botë me karton jashil me asiguracionin kroat. Do më thënë, ty të leverdis më shumë shkosh në Kroaci, të bësh sigurimin e makinës, sa ty të lëvizme në gjithë botën, se sa ta e bësh në Shqipëri? Po. Po, por, ok, nuk ka mundësi, ligji nuk leon, unë ka mundësi me targa kroatë të lëviz vetëm 3 muaj në Shqipëri. Po, në pas time, po. Sepse? Zotria, ka të drejtë, dhe natërishë Kroaci është nga vendet që ka jetës më përpara në vendet e Europës lindore. Pa nuk është vend më përpara. Kemi, unë janë sigura Sigal Kroaci edhe Sigal në Shqipëri, soj kompania jeni. Nuk ka të shumë ndryshime. Problem është... Ka ndryshime në diçka tjetër, po themu. Pra Kroaci është diçka më përpara se vendet e Evropës lindore. Në qoftë se Shqipëri është 20 euro për frym, Kroacia është 700 euro për frym, Slovenia është 1000 euro për frym në vit. 700 euro për frym, në 4 milion e gjysë banorë që ka Kroacia, 4.7, 2.8 miliard është totali primeve. Në Shqipëri është rreth 70 milion euro. Pra tregu është i vogël. Për këtë arsye, duke qenë i vogël, dhe njerëzit janë pasiguruar, atër primet janë të ullëta, sepse nuk është një lojë se kur të sigurosh një makinë, o se kur të sigurosh 1000 makina. Po të sigurosh një makinë, risku është tek njëra. Pra, ti e drejt për drejt me rrezikun. Në momentin që rritet numri të sigururve, rritën të ardhurat për frym, ose pagesat për frym, atër dhe primet e sigurimit shkojnë duke ullur deri në nivelin normal që është në gjithë Europën. Por, ka një gjë, në Kroaci sigurimi një është e vërtet ajo, që në Kroaci është bonus malus, në qofë se nuk ke aksident ullet primi vitin e arshëm, dhe në qofë se ke aksident të ngërjet 2-3 tre fishi. Kjo nuk është vendosë, kjo nuk është për fajtë të kompanijë të sigurimit, kjo është për fajtë të shtetit dhe autoritetit mikqyres. Ata duhet nërtojnë sistemin, si që ka nërtojnë vendet e tjera, dhe është copy-paste, ta marrë nga Kroacia, ta implementosh edhe ta vendosë. Por që edhe kjo nëse do të bëhet, edhe pse është folur, në fakt do kohën e vetë. Për sigurime shtetësore, të cilat janë të ndryshme, tregu privat i sigurime i shëndetit, këtu ka 70 vjet që është hapur, totali njerëzve që sigurohen është rreth 30.000 veta në total. Pjesa tjetër janë ata që shkojnë tek sigurimet shtetësore detyrueshme, paguajnë 3.7% pagës dhe i drejtohen spitaleve shtetërore. Spitalet shtetërore marrin shërbimin
që e dim që gjithë s'ka nuk ka çfarë flitet. Dhe tregu privat nuk i referohet, pra mungon reforma reale në tregun e shëndet, në sistemin shëndetësor, mungon reforma reale në sistemin e pensioneve private, krahas që ekzistojnë, dhe janë të dyja të ndërtuara dhe ecin paralelisht. Prandaj atje paguajnë më pak dhe shërbimet janë më të mira. Nëse ke sigurim shëndetësor, nuk është të thonë që ti të shkosh ke spitali shtetëror, do shkosh ke spitali privat, ke shtetëror. Atë ku të jepet shërbime, pa, kuptoj. Ke paguar dhe për këtë do marrësh përfitimet e duhura. Megjithatë, me aq sa un po kuptoj, meqense ne nisëm emisionin me atë 3% e shqiptarëve sigurojnë banesën apo biznesin, i bie që të ne këtu në panel jemi prapë tek ai 3%, sepse këtu kemi derdhur vetëm sigurimet e pensionit, asgjë tjetër, domethënë sigurime shoqërore dhe shëndetësore. A, jemi dakord? Që do të thotë? Që do të thotë? Kultur s'ka. Kultur nuk ka. Dakor, kjo është shumë e rëndësishme. Njerëzit janë të mësuar vetëm, domethënë dinë vetëm dyert e zyrave të shtetit dhe nuk janë në gjendje që të kërkojnë dhe të marrin produktet që kanë nevojë. Pra të drejtohen kompanive private dhe të marrin produktet e duhura. Ka plot kompani që edhe nuk paguajnë dëme, ka edhe raste që s'paguajnë dëme, natyrisht që edhe kjo është pjesë e përgjegjësisë së tregut, të përgjegjësisë së industrisë. Për faktin që paguajnë dëme në ato vlera, ose shumë më shumë se sa ajo përgjegjësia që rrjedh nga kontratat e sigurimit, do të thotë që këtu ka një rritje dhe ka një ofertë europiane, por kërkesa nuk është aty ku duhet nga ana e klientëve dhe tërheqja është pothuajse e madhe përballë të drejtës për të siguruar ose kërkesës ndaj vetes për të siguruar. Aq sa ndodh ndonjëherë që ndonjëri pyet, unë duhet bëj sigurimin e jetës, po sa është çmimi? Po kush di ti sa vlen? Sa vlen jeta? Sa vlen ti vetë? Pra, ti e zgjedh çmimin e jetës tënde. Nëse ti thua që vlera ime kushton 1 milion euro, a më siguron ti më primi? Po, siguroj për 1 milion euro. Nëse ti thua duhet sigurojmë për 10.000 euro, aq që ke vlerën, sepse ti e përcakton çmimin tënd, nuk është se e përcakton kompania. Ne tashi me dëshirë të gjithë do e kishim shumë të rritur këtë çmimin e jetës dhe vlerës së vetes, po janë mundës di pra dalim sërish të mundësit. Atëherë kjo është vlera reale e njerëzve sot në botë. Dhe vlerën e cakto se cilë po e konsiderojmë veten shumë të pa vlerë nëse flasim kështu. Nëse unë mendoj që janë të dyja paralelisht. Nëse i pasiguruar ashtu janë pak. Jo, ideja është, po flas për të gjithë. Pavarësisht se e bëra shumë okay. Personal të kushtueshëm për ata. Nëse themi të pavlerë, sepse nuk kanë mundësi të sigurohen, të dyja nuk qëndrojnë bashkë. Nuk qëndrojnë, nuk ka mundësi një familje, nuk është se s'do. Kush është ai që s'do ta ketë siguruar shtëpinë apo jetën apo shëndetin? Nuk flitet 100% për popullsinë. Flitet për pjesë të ndryshme të popullsisë, sepse jo të gjithë njerëzit kanë makina, thashë në fillim. Pra, po makina janë mirë na. 400.000 makina. Statistika tregojnë që jemi mirë. Po, janë 400.000 makina në Shqipëri. Këto të 400.000 makina, në qofë se ti do të bësh një sigurim jetë për 1 milion euro, të zëmë, ajo kushton nga 500 euro dhe e një 1.000 euro në vit. Jetë vdekje. Po vdi që do mori pjesë trashëgimtarë 1 milion euro, po e qëndrove gjallë. Si, për nuk arritë është. Jetës me zero, me shifra. Po vdi që po jetove. Sigurimet e jetës kanë edhe forma tjera që janë jetë me kursim. Do të vendosësh në vend se të shkosh në bankë, vendosësh depozit, atër bën sigurimin e jetës dhe depozit kursimit të kompanitë e sigurimit jetës të kompanitë e sigurimeve. Po, të tërhesh në çdo moment. Po, prapa. Por këtë e bëjnë, se bëjnë, sepse njerëzit e para shqiptarë kërkojnë investime afatshkurtër, kërkojnë të vendosin sot të nesër të morin. Nuk pranon njerëz që këtu të bëj sigurim jetë 10 vjeçar, 15 vjeçar apo 20 vjeçar. Kjo është një met, është një kjo është mungesë kulture. Kjo është mungesë kulture. Ne duam të shpejta. Unë do kthesha njëkohësisht te kjo çështje që nuk është, domethënë nuk është thjesht çështje kulture, se kulturën hajde ta ndërtojmë gjithë së bashku. Ose shkollaj, pra nuk është shkollaj. Ndaj dhe në u rikthyem me ndërgjegjësim. Problemi që kemi neve, një tjetër problem është besueshmëria dhe realisht perceptimi im është pikërisht ky që besueshmëria nuk është në nivelin e duhur. Edhe nuk e di se çfarë duhet bëjnë kompanitë e sigurimit që të shikojnë edhe pak nga vetja për këtë çështje, në mënyrë që të kontribuojnë në ndërtimin e kulturës. Realisht jo në të gjitha rastet ata përgjigjen
Shpeshherë unë di dhe raste që njerëzit e zgjidhin vetë drejt për drejt aty atë problemin që kanë, pa? Që është e pa dëgjuar, duke pasur një siguracion caktuar. Kjo për shkak të kohës. E zgjidhin edhe në Francë, e zgjidhin edhe në Gjermani. Kjo është një rregull, jo, nuk e di, nuk e di këtë pjesë. Në Shqipëri, dhe në këtë kuptim, pra shumë për të bërë pjesa e kompanive, po njëkohësisht edhe pjesa jonë si shoqëri në tërsi. Për të kuptuar vlerën, unë jam shumë dakord me zotin Ponari që vlera jetës është pak e zvogluar në këtë vend. Ne nuk i japim atë vlerë që i takon. Pastaj për të menduar për koleksionet ose veprat e artit. Do ishte luks pastaj, ja? Do ishte luks dhe mua më duket pak të sigur po flasë për gjëra të jashtëzakonshme. Jo, po kam vlerë, atë gjëra kam vlerë për të vërtet të vlefshme dhe janë një jetë të tërë investuar. Ndër të tjera. Përsëri kom ngurtë ajo pikë, janë disa persona që kanë ekspozita personale, pikturi, kanë sigurura, kanë vlera të kësaj natyre që ti paske dhe... Jam modest. Po, janë modest dhe që i kanë të siguruara. Kam edhe jetra njerëz që kanë shumë gjëra tjera, sepse sigurimet ofrojnë çdo lloj sigurimi. Ka njerëz që kanë siguruara dhe orën e dorës. Ka njerëz që kanë siguruar bizhelyk, ka njerëz që kanë siguruara gjithçka. Bizhut patjetër. Ashtu siç kanë bankat siguruara keshin në bankë, keshin tranzit, paratë që lvizin nga banka në transport etj. Pra, janë të gjitha mundësitë. Por tash kërkesa e qytetarëve mungon për të bërë këto sigurimesh. E rëndësishme është neve të dim, të investojmë në mënyrën e dur, si për jetën, si për gjërat që kanë rëndësi për neve. Edhe duhet ta bëjmë pak a shumë se është një logjik shumë e qartë ekonomike. Pra nëse kemi mundësinë, ku duam ta investojmë këtë mundësi që kemi? Duam të ham një drekë jashtë? Duam të blejmë një fustan të ri, apo duam të bëjmë një investim për... Shtëpia në vit shkon të ajsa një drekë jashtë. Një investim për jetën, për shtëpinë, apo për diçka tjetër. Do me thënë, unë sem që ndërgjegjësimi është shumë i rëndësishëm dhe informacione. Pra ne ju falenderoj sepse media ka detyrën më të madhe për sa i përket informacionit, pasaj pa tjetër edhe kompanit e sigurimet cilat duhet kryojnë sigurin dhe informacionin për sa i përket dhe unë e di që të gjitha dhe veçanërisht Sigal ka edhe konsulent personal tek cilët ti shkon dhe ata të japin një paket të personalizuar për gjithë gjërat që ti do të sigurosh. Kështu që unë vetë do të këshilloja një kombinim edhe të asaj që ne e kemi me detyrim, që është pjesa që sigurohemi tek shteti, por edhe një kombinim personal si investim ndaj vetes edhe ndaj familjes, për ajsa kemi mundësi, dhe atje ku ky investim është i sigur në mënyrën e dur. Pra ne nuk mund të shkojmë dhe të investojmë në gjitha vëndet si që nuk bëjmë edhe për gjërat të tjera, në gjitha kompanit e mundshme, por edhe kompanin duhet e gjykojmë nga siguria që jep edhe nga mundësia që ka për të qenë e gatshme për të rimbursuar në të ardhmen. Nga rastet e suksesit që ka, të gjitha këto gjëra janë gjëra për cilat ne gjëja që duhet mësojmë është të kërkojmë llogari për gjërat që na takojnë. Edhe për sa i përket shtetit, edhe për sa i përket kompanive dhe para se ti firmosim kontratat, edhe mbas ti kemi firmosur. Janë detyrime. Janë gjëra që na takojnë dhe për cilat ne duhet kërkojmë llogari dhe duhet jemi të ndërgjegjësuar. Por gjithashtu duhet edhe dim të investojmë për jetën tonë dhe për të ardhmen tonë, se jo edhe për fëmijët tanë. Sepse edhe sigurimi i jetës, për shembull, është një gjë që është krejtësisht normale jashtë, sepse ti lë diçka... Mund të ndodhesh në jetë me situatat pa parashikuara. Në këtë pasiguri jetën në cilën ndodhemi dhe ne dimë gjithë botën, Po. Janë gjëra për cilat duhet për mendimin tim të mendohet, kuptohet brenda mundësive. Brenda edhe mundësive që ne kemi. Matko, në momentin që bëhet një kontratë me një klub të caktuar, pjesa e sigurimeve nuk përshkruhet gjëkundi fare? Tu në Shqipëri, jo, s'ka... Po jashtë? Okej, kanë, rënda kontratës kanë... është një kërkesë e Komitetit Olimpik, e cili ju thot gjithë klubeve dhe organizatat sportive që duhet bëjnë sigurimin e sportistëve. Për shembull, nga përvoja... Dhe mbetet aty? Po, ja thot dhe kaq. Jo, nga përvoja ime, se unë jam edhe president i Federatës Basketbollit, ne kemi, nuk bëjmë licencimin asnjë sportisti, të vogël apo të madh, në rast se nuk ka siguracion. Nuk, natyrisht ne nuk i përcaktojmë shoqërinë. Ne i themi duhet të kesh siguracion, të cilën mbulohen ato elementë që janë domosdoshme dhe që janë të rrezikshme për çdo fëmijë apo grup mosh për të qenë i aftë
dhe për të mbuluar sport dhe në rrasë pëson aksident për të nërbërë gjdo lojë në rjurje që atë të rikëthejnë në gjene më pashme. Por ndërkohë që në futbol nuk ndodhë gjithmonë kështu. Shifë si komtarja ka. Komtarja, okej. Komtarja, flasin komtarja, ne flasim të shi bota komplet drushme, ne jemi në Shqipëri, tu jemi, Tiranë. Komtarja, asë një lojtarë komtarës nuk lozë në Shqipëri. Një lojtarë shehi, portier edhe dy lojtarë nga 25, të është bot tjetër. Dyta, unë kam timën sigurim. Pa. Edhe kompania e di kush jam mu. Kompania ka borë, okej, ti ke një punë rizikshëm. Pa. Ke mundësi do të mtojsh. Por dyta, klub dua do siguroj lojtarim. Se një klub pagun mu 10.000 euro në mujë, një rogë që ka mundësi do morësh edhe në Shqipëri, a i dua do siguroj lojtarin me 100 euro në mund. Ka mundësi nuk do bo asi gjë, ka mundësi do dëmtojt gjuri. Klubi është detyruar do paguj lojtarit, se lojtari ka bo dëmtim brënda punës. Pa. Edhe a i dua do paguj lojtarin derin let fundit ku baroj kontrata. Pastaj klubi mere me osiguracionit e në mere të lek që ka investu për lojtarin. Klubët tu nuk bojnë të. Ti vjen tu, firmosisht direkt, vjen nga një lojtar nga jashtë, kush e di nga Brazili, direkt shkon e Zurb, firmos kontratë, pëse është kampanë e fushë shumë mirë është. Nuk ka shansë në një vend në Europë, do firmosisht kontratë pa test mjekësorës, nuk ka shansë. Jo, duke marrë parasysh atë që tha Ilira pak më parë, mos ndoshta vet një futbollist duhet ta kërkoj këtë gjë, pra duke e kërkuar vet futbollistët dhe futbollisti brenda kontratës 100%. Futbollist, gjithë futbollistët kundra kontratës kanë. Nuk. Kjo është çështje brenda. Jo, them se ndoshta duke e kërkuar mund të kthehet në një siguracioni jetë. Kjo është marrëdhënie midis klubit dhe lojtarit. Po, pra rregullohet kështu domethënë. Klubi ka të përcaktuar ose i thotë, "Un kam këtë rrogë dhe ti përgjigjesh për gjithë llojet e sigurimeve." Mhm. Dhe ose i thot që sigurimi është imi dhe ti ke këtë rogë. Kjo varet nga vlera lojtarit. Në qofë se vlera, për shemë, në lojtarit të cilet kanë vlera shumë të mëdha, ata nuk transferohen nga një ekip në i tjetër, pa patur siguracionin për para. Pra, merë siguracionin, pas të i bëhet shqitja. Mesa të klubet tonën të cilet vlerat e lojtarve nuk janë përcaktura, por e lëviz vlerat i është vetëm paga mujore, atër e shkon nga një ekip në ekip tjetër dhe do të di vetëm pagën, nuk do të di për siguracionin dhe gjërat tjera. Brenda gjithë kontratës ke klubi është detyruar do rujt lojtarin, edhe me gjithë medikamentën mundshme në to moment, brenda shtetit apo jashtë shtetit. Se unë dëmtoj gjurin e neshin, klubi është detyruar do paguj dëmtimin tim. Edhe mjekësim, edhe normal... Apo terapit, edhe të gjitha në këto, që zjasin dhe shumë në fakt në kohë, përveç se kushtojnë. To, unë kam to brënda kontratës, edhe unë jam siguruar nga klubi. Po. Pastaj, klubi dua do siguroj mu në një agjensi ose kompani. Ka që unë jam mbrojtur, por klubi nuk është mbrojtur. Ashtë klubi për 1%, një shumën qesharake nuk do bëjt top, se mendoj do shpetoj një gjo nga bugjeti vjetor, to është problem gjo tjetër. Është problem tjetër dhe shumë i hasë. Lojtari të hapi një gjyqë kundër klubit, i cili nuk zbaton ato që ka të parashikuar në profesion. Prandaj ka drejtë se këpjesa që ndihet i pasigurt. Po këto janë edhe gjëra që duhet i... tjenë pak edhe të regulluara me ligje dhe me akte ligjore, kam një përshtype, sepse normalisht ka një farë detyrimi, sepse këto janë sportet cilat janë edhe në nivel, pra nuk funksionojnë vetëm në nivel privat, nuk e di si ndodhë me basketbolën. Federatët në vetë vete kanë regulluarat e tyre, da e të transferimi lojtarëve, kalimi nga i... Po federata ka një lidhje me shtetin, pra nuk është një endë tërsisht privat. Kalimi lojtarëve nga i ekip në ekip tjetër duhet të shoqërohet me pagë, me kontratë, me siguracion e tjetër. Tjetër gjënë se nuk e aplikojnë klubët, dhe është përgjësie klubëve, natyrisht. Dhe zëtëria ka drejt, kur thot që në rrasin konkret është përgjësie klubit. Në qofë se klubin nuk respekton kontratën, dhe nuk e administron atë mbrenda regullave, atër natyrisht i ngelet përgjësia ti, sepse unë jam dëmtuar në klubin e... Shteti nuk dërhyn do të në zgjidhjen e kësaj... Federatat janë private. Janë tërsisht private. Nuk ka lidhja, dhe më shteti nuk ka asë një lojë roli, apo funksion, apo regulator. Sport është pak më ndryshme, por në fund fare dali isoj.
Unë si lojtar kisha një menaxher edhe ai ka bërë, ai ka mendu për gjithë gjonat. Unë bazë. Edhe flasim për futbolistët kanë çik ignorancë, por pastaj futbolistët kanë një person brapa vetvetes kush do mendoj për gjithë gjonat edhe unë jep ato personin 10% nga fitimi im vjeçar. Por gjithë lojtarët serioze nuk kanë mundësi do firmos një kontratë pa gjithë kushtet ç'a lojtar ç'a menaxheri apo lojtari do fusin brenda. Pa këto kushtet ai nuk do firmos. E thot mirë që është jo vetëm situata e futbollit, se jashtë për shembull vendet perëndimore, se cila familje, siç ka një konsulent ligjor, ashtu ka edhe një konsulent financiar, i cili jep gjithë këto këshilla e ndihmon me deklarimet e me gjithë gjërat, që është fakt rasti shumë minimal i menaxherit që kanë në fakt sportistët. Por çdo familje ka nga një konsulent vetëm, që e paguan gjatë gjithë jetës dhe në përgjithësi është gjithmonë i njëjti që e ndihmon me këshillat të tipit dhe orienton në vendimet e investimit. Dalim prapë te kultura, dalim prapë te kultura dhe tek forma se si deri në parimin e punës. Kemi edhe me koleksionet, gjithmonë është një vlerësues në mes për çdo vepër arti, i cili duhet të përcaktojë se sa vlen kjo vepër. Njëkohësisht problemi tjetër që ne kemi me koleksionet është që vlera e tyre rritet çdo vit ose dhe paksohet në disa raste të veçanta, por kryesisht është gjithmonë në rritje. Dhe nëse ti e ke marrë një vlerësim të sotëm, ky nuk vlen për vitin tjetër, sepse tashmë të gjitha vlerat kanë lëvizur. Pra janë pikërisht këto gjëra, gjithë këto detaje, të cilat ne nuk është se i dimë të gjitha. E para dhe e dyta është problemi ku do gjejmë vlerësuesit. A ka Shqipëria kapacitetet mjaftueshme për këtë lloj vlerësuesish të cilët do të na thonë që kjo vepër arti, kjo pikturë vlen kaq dhe sa është rritur vlera e saj në vitin pasardhës dhe më pas. Dhe sa është pagesa që ne duhet marrim në rast se kjo vepër dëmtohet. Pra janë gjitha këto pikpyetje. Detajesh të duket të vogla. Dhe jemi pikërisht në atë momentin që kemi shumë pikpyetje në lidhje me këto çështje. Dhe duam më shumë informacion. Megjithatë, emisioni i sotëm na vleu, besoj, qoftë edhe për ta menduar pak në këto pjesët e rëndësishme të paktën apo investimet më të mëdha që atyre që na dëgjuan. Presim kështu një kthim përshtypjesh për ata që duan. Megjithatë, pjesa e ndërgjegjësimit dhe informacionet që është gjithmonë shumë e rëndësishme, nuk shkon asnjëherë dëm. Asnjëherë dëm. Informacioni për gjëra që referohemi edhe investimeve më të mëdha në jetë që shqiptarët bëjnë, që mbetet shtëpia të paktën aty të ndalojmë dhe tek shëndeti dhe tek jeta dhe tek vlerësimi që kemi për veten ndër të tjera. Matko, e mbyllim? Po. Faleminderit që ishe këtu. Faleminderit që ishe në studio. Edira, faleminderit që ishe. Faleminderit për praninë. Publicitet kemi, vazhdojmë sërish transmetimin.